Bashkia e Korçës ka marrë masat për t'i paraprirë sezoni dimëror. Nën kryetari Thanastona bën me dije se është siguruar sasia e nevojshme e kripës për të bërë të mundur kriposjen e akseve rrugore nëse do të ketë ngrica, ndërsa shton se është siguruar edhe fondi i nevojshëm për emergjencat civile. Janë marrë masat me mjetet për të vënë gatishmëri për pastruset, me sigurimin e kripës, me sigurimin e punojësve dhe të mjeteve të punojësve, dhe ato përkatësitë janë secili ka të ndara sektorët se ku punojnë dhe kushtet do të merret me këtë punë në mënyrë që të evitojmë ato probleme që janë të përvitshme. Njëkohësisht kemi marrë masa që nëpërmjet të planit të emergjencave që kemi bërë për këtë periudhë, duke llogaritur dhe rrisjet që mund të ndodhin, kemi marrë masa për të parashikuar edhe rrëshqitje, edhe përmbytje, edhe probleme të tjera, edhe çfarë duhet merret në këtë rast, çfarë duhet bëjmë me menaxhen, me drejtorinë e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, sepse ata janë jo vetëm për zjarrin, por edhe për mbrojtjen në rast përmbytjesh, në rast fatkeqësisht, po kështu edhe me drejtorinë e mbështetjes arsimit, me konviktet, sepse ato janë objektet ku mund të sistemojnë njerëzit në rast se ndodhin fatkeqësira natyrore, fillimisht konvikte dhe gjithë ato ambiente që janë të llogaritura, janë të përcaktuar në program se kush do të dhe si do të bësh me njerëzit, me gjithçka, sepse tani më edhe qeveria shqiptare ka akorduar një fond konsiderueshëm për mbrojtjen civile dhe duhet që ta marrësh atë fond, po që ta marrësh duhet para përgatitesh dhe të kemi të përcaktuar qartë se çfarë ndryrje bën dhe sa mund të jetë kosto një ndryrje që janë në planet e riskut, llogaritës së riskut në fatkeqësi gjatë periudhës dimrit. Tona bën me dije se gjithashtu janë fokusuar dhe në ndalimin e përmbytjeve për shkak të rreshjeve me intensitet që shoqërojnë periudhën e dimrit në zonën tonë, kjo duke ndërhyrë për ndërtimin e plitave malore. Presim përkeqësi të modës, e kuptohet, vjen dhjetori, janari, shkurti që janë muaj me probleme, me dëborë, me probleme ngritse, me probleme rëshites, me rreshje intensive që tani më nuk i merë dot vesh sepse janë të çekulibruara nga vetë çekulibrimi i atmosferës dhe nuk e parashikon dot dhe rreshjet intensive në stu, me stuhira dhe me 30 mm shi në orë krijojnë patjetër përmbytje. Njërë në disa vite bien rreshje të mëdha në Shën Konstantinin e Drenovës dhe ajo masivi i madh atje ka krijuar edhe përmbytje të fshatit. Në këtë kuadër do bëjmë edhe devijimin e këtyre ujrave për në lumin në krah të djathtë. Jo se si janë bërë kanalet tëra, por do t'i bëjmë të fortifikuara me beton në mënyrë që të mos ketë mundësi që të prishë këto investime.